Edi Rama ka dështuar të prodhojë një kryebashkiak politik për Tiranën pas arrestimit dhe braktisjes politike të Erjon Veliajt. Blendi Gonxha, i cili u promovua me një superministri dhe fondet përkatëse si zëvendësi natyral i Veliajt, ka rezultuar një dështim i plot elektoral dhe politik. Edhe pse mori orientimin e Ramës dhe rezultoi me më shumë vota preferenciale, Gonxha nuk arriti të barazojë as performancën elektorale të Veliajt në vitin 2021, as të afrohet te ajo e Belinda Ballukut në zonat që ka drejtuar. Konkretisht, në zgjedhjet e 2021-shit, zona numër 6 në Tiranë, Kombinati, ku ishte drejtues Veliaj, siguroi mbi 15.600 vota për PS-n. Në zgjedhjet e 11 majit 2025, me Blendi Gonxhën si drejtues, të njëjtës zoni munguan rreth 2500 vota, duke rënë në 13.000, ndërkohë në njësinë 14, ku drejtimin e kishte Plerent Ndreca, një figurë më pak e njohur dhe pa rol qeveritar. PS-ja arriti 13.300 vota dhe një diferencë të qartë prej 5000 votash ndaj PD-s. Kjo tregon se Blendi Gonxha nuk ka arritur dot as objektivin bazik, mobilizimin e terrenit, dhe pse i mbështetur nga e gjithë administrata e dikasterit që drejton, si dhe nga stafi i drejtorisë së patentave që ka drejtuar më parë. Gonxha ka konsumuar një nga fushatat më agresive në kryeqytet, përfshirë me njerëz të nëntokës dhe figura të njohura problematike nga Kombinati dhe Ysberishti, një praktikë që nuk është e re në PS, por që në rastin e tij dështoi në mënyrë spektakolare. Faktori Erjon Veliajt ka qenë i ndjeshëm në këtë përplasje. Vota e majtë e Tiranës është kurrur në mënyrë të dukshme, si një sinjal i fortë se elektorati i PS-s nuk është identifikuar me Gonxhën si pasardhës legjitim. Mesazhi i elektoratit duket qartë: Blendi Gonxha nuk është Veliaj, dhe pse PS e Tiranës pa Veliajn nuk frymëzon më. Historia e Gonxhës në politikë është ndërprerë dhe pa impakt. Pas një arratisjeje politike në Spanjë në vitin 2001 për shkak të frikës nga ndjekja penale për përmbytjet në Tiranë, kur ishte numri 2 i bashkisë me Ramën, ai u rikthye në vitin 2013 në sajt të Veliajt, që i dha drejtorinë e parqeve dhe më pas atë të automjeteve, një pozicion me para dhe ndikim. Me përfundimin e koncesionit të koalidimit, Gonxha pati një hapësirë të madhe veprimi, por për të funksioneve, ai nuk pati asnjë ndikim politik të hatashëm, derisa Edi Rama nisi planin për të eliminuar Erjon Veliajn. Me arrestimin e Veliajt, Gonxha u aktivizua si zëvendësimi i tij, por edhe ky plan rezultoi pa suksesshëm. Për ta finalizuar largimin e Veliajt, Rama po përdor të gjithë instrumentet e pushtetit, nga shkarkimet zinxhir të bashkëpunëtorëve të tij në bashki, te territori administrativ dhe imponimi i një garniture të re qerosash dhe pensionistësh. Deri tani Veliaj nuk ka pranuar të dorëhiqet, ndaj në shtator pritet shkarkimi i tij me vendim qeverie. I njëjti skenar si me Shukriun dhe Gjicin, por ndryshe nga rastet e tjera, Veliaj është kryetar bashkie i zgjedhur drejt për drejt dhe ka mbështetje reale qytetare, ndërsa shkarkimi mund të sfidohet në gjykatën kushtetuese si veprim i paligjshëm dhe me prapavi politike. Në sfond mbetet një tjetër pistë, hapja e dosjeve të vjetra ndaj Blendi Gonxhës për kohën kur ishte drejtori patentave, si për të balancuar lëvizjen ndaj Veliajt, në rast se loja bëhet shumë e rrezikshme për Ramën. Në këtë sfidë politike që po përvijohet si luftë për mbijetesë brenda PS-s, duket qartë se Gonxha nuk është zgjedhja e duhur për kryeqytetin. Ai nuk ka kapitalin politik për ta zëvendësuar Veliajn dhe as për të mbajtur Tiranën nën kontroll. Dhe dështimi i tij është një sinjal alarmi për Edi Ramën. Një plan i mirë pa një njerëz të fortë për ta realizuar, mbetet një plan i dështuar.